Muzi, shumë qka. Qa për shambull, a ka di qka konkrete? Nuk e di, nështë ta mënyrat kënumës, na i sen kështu shumë i vogël, po jo di qka që thu ku ku e kësha fshi ose di qka. Po shumë pak, se anë ma shumë vendimet karierës. Kujtesa thot, a ka dashuru kita? Po. Shumë pyetje. Normal. E thjesht, e sakt. Edhe unë njëri. Po. Shamilja thot, a kemi pas bashkëpunim me Ledrin? Fakt po, e kemi besedu me Ledrin, shumë shpesh e kemi besedu. Veç e kemi lënë kur të na vjen. Kur vjen momenti. Kur vjen momenti, po. Mirë. Ariza thot, çka të vjen sy për herë të parë të një mashkull? E sa shumë pyetje ka pas për dhëmt. Okej. Okay. Unë nështë i kam shumë po, i kam shumë pik dëpë okay. Dhëmt. Edhe së di pse. Dhëmt, syt, flokë. Tu najtën. Flokë e të dhiki dhëmë të vje. Edhe flokë. Flokë kam okay. Qëtë zdi, më përqenë dhja me flokë shkurta. Interesant, interesant. Ylli thëtë, qka do me thonë paranoj për ty? Shumë qka. Kër e gëmbo kongën, qëta shpedi sa shumë e përdore qatë fjallë. Mm-hmm. Se për shambull, tema e kongës tonë, në kongë kisho në pëhim paranoj se mu po mdo këtë që te të shku me një qika, mm-hmm. Kuptan, une, mu po më a pesa abet e paramendoj dhe pëse ti po më thu s'ka shonë, po kuptan se më po vite te. Po prap se prap, ka shumë sane, hen për muzikë, për jetë tonë personale, jo gjithë shka. Paranoja është fjallë që gjdo kompë po, që përmendet. Përmendet shumë. Orë t'i zenit një pyqe shumë interesant që ka po Elvionën.